Në shtëpinë e Big Brother Kosova, atmosfera kishte marrë një ngjyrë tjetër atë mbrëmje. Muzika dridhej lehtë nëpër dhoma, dritat pulsonin me ngjyrat e tyre të ngrohta dhe banorët qëndronin të shpërndar, disa duke folur e disa duke vëzhguar, duke pritur momentin e duhur për t'u liruar nga tensionet e ditës. Por dy nga banorët kishin vendosur ta bënin këtë moment më të veçantë, Limi dhe Dolce. Ata u gjetën pranë njëri tjetrit, një afërsi spontane që filloi si një shikim dhe u bë më shumë kur buzëqeshjet u shtrinë dhe duart u prekën. Fillimisht u përqafuan lehtë, pastaj buzët u takuan në një puthje të butë, të heshtur, një mënyrë për të thënë atë që fjalët nuk mund ta shpjegonin. Ishte një puthje që rrithë natyrshëm, pa teatrale, një puthje që dukej si pasqyrimi ndjenjës së vërtet midis tyre. Pas puthjes, ata filluan të vallëzojnë bashkë. Lëvizjet ishin të përputhura, të lehta, si të gjithë të tjerët të ishin jashtë atmosferës së shtëpisë. Dolce ndjej e sigurt në krahët e Limit dhe ai ndjej i plotësuar duke e mbajtur pranë. Nuk ishte thjesht kërcim, ishte komunikim, ishte harmoni, ishte diçka që fjalët nuk e përshkruanin dot. Në një cep të dhomës, Alba po i shikonte. Fillimisht heshti. Sytë e saj ishin ngulur tek ata dhe brenda saj diçka filloi të nxehej. Një ndjenjë që nuk e kishte përjetuar më parë. Nuk ishte thjesht xhelozi. Ishte një përzierje inati, kurreshtieje dhe ndoshta një ndjenjë e humbjes së një hapësire që ajo e kishte menduar për veten e saj brenda lojës. Alba i shikonte Limin dhe Dolcen me një vëmendje që nuk mund të fshihej. Çdo lëvizje e tyre, çdo buzëqeshje, çdo kthesë e trupit në ritmin e muzikës i dukej provokim personal. Si mund të jenë kaq të lirë? Mendoi ajo për pak sekonda. Si mund të shihen kështu pa u menduar për asgjë tjetër? Limi dhe Dolce vazhduan të vallëzojnë, pa e vënë re syzinë e Albës, sepse ata ishin të zhytur në një univers tjetër. Ishin të përqendruar vetëm te njëri tjetri. Ai e mbante Dolcen ngushtë, duke e lëvizur në ritmin e muzikës. Dolce i buzëqeshte, duke i thënë pa fjalë këtu jam dhe duke e ndjerë se Limi po e mbronte dhe po e çmonte njëkohësisht. Alba nuk mund të përmbante më atë që ndjente. Inati i saj u rrit. Nuk ishte thjesht për Limin ose Dolcen, ishte mënyra se si ata ishin kaq të lirë, kaq të bashkuar, pa kujdes për kamerat, për lojën, për rregullat. Ishte diçka që ajo e donte, por nuk e kishte. Ajo ul në divan pak më larg dhe filloi të analizonte çdo gjest. Çfarë ishte ajo që i bënte kaq të përsosur? Përse çdo lëvizje duket si e menduar për t'u përshtatur bashkë. Ajo ndjeu një përzierje emocionesh, admirim dhe inat, një ndjenjë e çuditshme që nuk mund ta vendoste dot. Në shtëpi, energjia filloi të ndryshonte. Disa banorë që ishin duke folur heshtën dhe i shikuan për një çast. Të gjithë ndjenin diçka, edhe pa e thënë. Limi dhe Dolce nuk e prishën asnjëherë ritmin. Puthja e tyre e vogël ishte si vul mbi një moment që ishte vetëm i tyre, dhe kërcimi u bë një formë komunikimi, një deklaratë e heshtur për ndjenjat që i ndanin. Alba i shikonte, dhe mendimi i saj po ndryshonte gjithashtu. Inati filloi të përzihej me një lloj kurreshtieje të butë. Ajo e kuptoi se nuk ishte thjesht një ndjenjë negative. Ishte njohja e fuqisë së ndjenjës midis dy njerëzve, një gjë që ajo nuk e kishte përjetuar ose nuk e kishte njohur deri atë moment. Dhe ndërsa muzika vazhdonte, Limi dhe Dolce vazhduan të mbaheshin për dore, të buzëqeshur dhe të lirë, duke krijuar një imazh të çiftit të përsosur, një ndjenjë që mbushi dhomën e shtëpisë me energji të veçantë. Alba vazhdoi t'i shikonte, duke ndjerë se po mësonte diçka për vetveten. Se ndoshta emocioni nuk është gjithmonë diçka që mund ta kontrollosh. Se ndonjëherë vetëm të shohësh dikë tjetër të lumtur të bën të kuptosh se çfarë dëshiron dhe ti. Kur puthja u përfundua dhe kërcimi u ul, Limi dhe Dolce mbetën pranë njëri tjetrit, të qeshur, të mbushur me një intimitet që nuk mund të shpjegohej me fjalë. Alba i vuri re dhe nuk mund të mohoj se një pjesë e saj e pranoi atë. Ndoshta për herë të parë, si të bukur dhe të sinqert, edhe pse ende me një grim inati.